Presidenti Serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se mbështet marrëveshjen e paqes së Daytonit në një takim me përfaqësuesin e lartë të Bosnjës dhe Hercegovinës Christian Schmidt. Vučić ka theksuar se ajo marrëveshje respekton gjithashtu integritetin territorial të Bosnjës Hercegovinës dhe Republikës Srpska brenda Bosnjës. Serbia nuk do të mbështesë asgjë në kundërshtim me këtë, ka shkruar Vučić në Instagram. Ai shtoi se ka biseduar me Schmidt për ngjarjet aktuale, integrimin evropian dhe proceset zhvillimore në rajon. Theksova se Serbia mbron fuqishëm një të fqinësi së mirë, bashkëpunimin dhe stabilitetin, si dhe respektimin e së drejtës publike ndërkombëtare, të cilat janë parakushti domosdoshëm për çdo përparim të mëtejshëm ekonomik dhe social, tha Vučić. Përfaqësuesi i lartë në Bosnjë, Christian Schmidt, njoftoi në rrjetin social X, se ai vlerëson mbështetjen e vazhdueshme të presidentit të Serbisë Vučić për suverenitetin dhe integritetin territorial të Bosnjës Hercegovinës. Ai tha se me Vučić kishte një bisedë të mirë dhe të hapur, ne folëm për të gjitha temat aktuale në Bosnjë Hercegovinë me theks në Republikën Srpska, tha Schmidt. Përfaqësuesi i lartë i Bosnjës Christian Schmidt para takimit me Vučić në Beograd deklaroi se është garantuesi marrëveshjes së Daytonit Bosnjës Hercegovinës dhe subjekteve të saj, si dhe rrethinave. Ai theksoi që ajo që duhet të heqë nga tavolina është frika e dikujt se Republika Srpska si entitet do të zhduket. Kushdo që dëshiron të shfuqizojë Republikën Srpska duhet të përballet me mua, tha Christian Schmidt në televizionin rajonal.